Një ksikolone me ushtarë që qenë, si këta që patën shkuar në Ukrainë, mund të nisën së shpeti edhe drejt Polonisë. Këtë veprim e paralajmëroi udhëheqësi i tyre Ramazan Kadyrov, i cili në një video adresim tha se ky shtet e ka radhën pas Ukrainës. Ukraina është një punë e përfunduar. Unë jam i interesuar për Polonin. Çfarë po përpiqet të bëjë Polonia? Nëse jepet një urdhër pas Ukrainës, ne do të nisemi atje. Sipas Kadyrov, shumë shpejt do të jetë përfunduar edhe puna e presidentit ukrainas Volodymyr Zelensky. Ukraina së shpejti do të jetë jona. Dhe zotit Zelensky ose do t'i mbaroj kokaina, ose më në fund do të vijë në vete dhe do të pranoj kushtet e ofruara nga presidenti ynë Putin. Pos që qenë vendim Rusis në luftën ndaj Ukrainës, po i ofron edhe Bielorusia. Kjo nisi ushtarët e saj ka kufiri shtetit të Zelenskit, me si që tha, një qëllim të qartë. Tani jemi të detyruar të dërgojmë trupa taktike të batalionit në mbrojtjen e kufirit ton jugor. Autoritetet ukrainase kanë kritikuar Bielorusin për mbështetjen që po u jep Rusis.